Pronarë dhe punojësit e 5 kompanive që aguzohen se plotësonin fatura fiktive duke shkaktuar një dëm financiar për 6 milion euro kanë dalë sot në gjykatën e rrethit gjyqësor Durrës. Të aguzuarit dolën përpara togave të zeza për të njohur me masat e sigurisë. Kështu gjykata ka lënë në burg shtetasin Regan Merdani dhe Alia Golli, ndërsa ka zbutur masën e sigurisë për 3 persona të tjerë. Ata u arrestuan me urdhër të prokurorisë së Durrësit me akuzën e mashtrimit me skemën e TVSH-s dhe rimbursim nga shteti me fatura fiktive. Gjykata ka liruar nga burgu shtetasin Enis Xhaferi, ndërsa ka kërkuar nxjerrje nga qelia me masares shtëpie për shtetasin Rolanda Avdo dhe Ben Caka. Nga aktiviteti kriminal i skemave mashtruese me TVSH, shtetasit e sipër përmendur nëpërmjet objekteve fiktive kanë mundur të përfitojnë nga mospagimi i detyrimeve tatimore shumë të mëdha, duke shkaktuar një dëm ekonomik i cili përllogaritet me vlerën 6 milion euro. Shtetasit e lartë përmendur në bashkëpunim me njëri tjetrin nëpërmjet subjekteve private fiktive me veprime dhe mosveprimet e tyre kanë konsumuar element të veprës penale, krimi skemave mashtruese lidhur me tatimin mbi vlerën e shtuar e kryer në bashkëpunim parashikuar nga neni 144A 25 i kodit penal.